ka një reagim të kretarit të partijës demokratike Lulzim Basha ndaj një postimit uh, kreministrit Rama lidhur me uh, seancën e komision e kshidit të Sigurisë komtar, të kshidit të siguris kombet bashkuara lidhur me uh, Kosovë, një seancë e thirur nga presidenti Aleksandr Vucic dhe mbajtur gjaditës e djeshme. Në këtë reagim të zutit të basha teksohet, uh, Alatët strategjike trajtojnë sigurinë e Kosovës si qështje të sigurisë komtare, rajonale, europiane dhe euroatlantike. Vetë me dirama nuk e konsideron të tjilë. Alatët strategjike trajtojnë rajtojnë korupcionin e politikanve dhe zyrtarve të lartë në Shqipëri si cënin të sigurisë të tyre komtare. Vetë me dirama nuk e konsideron qështje të sigurisë së vëndit tonë. Kosova nuk ka nevoj për leksion e demokracie nga një autokrat, por për mbështetje konkrete. Shqipëria nuk ka kërcenim më të madhë korupcioni që vret vënde pune, varfron shqiptajt dhe shkatron besimin të institucionet dhe shtetit. Fletë si përëndimor, vepron si lindor, është kërë agimi i Zotit Basha, nda i Krye Edi Rama, pra duke si edhe në vëmëndje edhe ato votim kunder të majorancës socialiste ditën e djeshme në parlament për amendamentet e propuzuar nga Zotit Basha, lidhur me trajtimin e Kosovës si qështit të sigurisë komptare dhe propozimit për t'ja akorduar Kosovës 5 miliard lek gjdo vit për nevoja të saj për mbrojtjen, por edhe për mekanizma shtes për kontrolin dhe verifikimin e figurës zyrtarve dhe politikanve të larë që lidhet me korupcionin.